بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جل جلاله وفلندرم Kurse salavatet dhe selamet tona, përshëndetjet tona më të mira mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i dërgojmë, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata cilët rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasi. Vëllezër, kjo është libri i dytë nga ky program i cili quhet Kuvendet e ndriçme, libër në të cilin inshallahu taala do të shpjegohet një prej lëmimeve, e cila lëmi realisht është lëmia më e rëndësishme e dinit Allahu xhalla xjalaluhu. Edhe pse plot prej vëllezërve kam bërë një pyetje, pse nuk kena nisë me këtë shkencë, me shkencën e teuhidit ose akides, pse është nisë me një metën, me një libër tjetër, i cili nuk ka të bëjë me këtë, po ka të bëjë me etikat e kërkimit të diturisë. Kjo nga se është një metodologji e njohur të dietartë, se ai i cili s'ka edeb, ai i cili s'ka edeb, ai s'ka mundësi me pat dituri. Sa do qoftë jeti i mpreft, inteligjent, larkpamës për do mesele, nëse nuk ka edeb, nuk din se si cilët ndaj shejhut, nuk din se si cilët ndaj librit, nuk din se si cilët ndaj qëndrimeve të dietarëve të kaluar, ky njeri nuk mund të jetë njeri rasihun fil ilmi i thelluar ndituri. Edhe për këtë dëshmon shumë thënje të dietarëve të parë dhe dëshmon historia, se njerëzit me edeb të keq, Allahu xhallahu ala nuk ju ka dhënë bereqet në diturinë e tyre, edhe nëse ka qenë më inteligjenti dhe më i menquri në shoqërinë e tij. Për këtë shkak, etika e kërkimit të diturisë dhe akhlaku i cili duhet përfitohet me kërkimin e diturisë, dikush duhet na tregoj rrugën që thotë kjo dhe kjo dhe kjo dhe kjo duhet përfitohet gjatë kërkimit të diturisë. Mirë, po këto janë isharet të cilat duhet t'i mësojmë ne. Innamal ilmu bit-ta'allumi wa innamal hilmu bit-tahallum. Mbaje mend këtë kaide, këtë regull. Me të vërtet, dituria është me mësim dhe butësia është me ushtrimin e butësis. Do me thona, mund i vrashdit bëhet i but, mund të bëhet, nëse ushtron vetën për qeni but. Dhe kjo është hadithi për nga mërit Allah sasem. Innamal ilmu bit ta'allum. Dituria meret me mësim, me nxënje të saj. Wa innamal hilmu bit tahallum. Kurse hilmi, butësia, është duke ushtru vetën për qenë i butë. Andaj, kur ne kuptojmë se ka sende në dituri cilat ne, diturin do të përfitojmë, duhet të dim se edhe etikat dhe akhlakun i cili vjen me diturin, duhet mundohemi që para prakisht atë të përfitojmë, pasaj të marim diturin. Për këtë qka kënana Imam Malikut, e mori birin e saj, i cili ishte i vogël, mirë po dalohi nga gjithë shoqëria e tij. E mori birin e saj dhe nuk i tha shko merë dituri, po tha idheb ila rabia, fe hudh min semtihi, kable ente hudhe min ilmi. Shko të kër rabia, të një prej djetarve të Medinës të asaj kohë, dhe merë prej sjeljes së ti, prej qëndrimit të ti, për para se të marrësh prej diturisë të ti. Andaj e ka dërgu nana, e urtë, e Imam Malikut, e ka dërgu të birin e saj, që të merë prej sjeljes së shejhut, jo prej diturisë të ti. Dituria është sen dytësor për këtë fëmi i cili është duke e zhvillu vetën dhe i cili është duke e plotësu personalitetin e ti si një musliman i mirë. Andaj para prakisht, ti triu t'i japim ne edeb, për para se t'i japim dituri, sepse dhënja dituris këti triut, i cili është ende duke u zhvilluar, ose është zhvillu pjesërisht si personalitet, po nuk ka edeb të kërkusit të dituris, është si me i dhënë një armatim një njeriut i cili zdita përdorat. Dije se ajë do t'i bëndëm vetës, pastaj do t'u ju bëndëm atyre cilët janë për rreth ti. Dituria është armë e fortë e besimtarit, andaj jepet vetëm ati cili e meriton atë. Dhe Allahu xhalla xjalaluhu nuk e udhëzon drejt diturisë, vetëm se një njeri të cilin e don. Për këtë shkak, është transmetuar nga Sulejman ibn Mihran el-Amesh, rahimahullahu ta'ala, gjithashtu nga Imam Shafiu, rahimahullahu ta'ala, se patën thanë, edhe këtë el-Amesh e ka përsërit disa herë. Kuna në steinu alë lhivdhi alë hadithi bis sijam, ose bis saum. Thotë të ndihmonim vetën ton, ose mundohëshim që të nëzëm hadith, të mësujm hadithin për menç, duke agjeruar. E ka kërkuar diturin me takvalëk.
e ka kërku diturin me vepër të cilën e donë Allahu. Aja është agjerimi. Si me thonë dikush, unë jam duke undihmuar, ose unë jam duke umunduar që të fitoj muskuj, duke konsumu proteine. E sheh proteinin si shkak të rritjes së muskujve të ti. Të parët tonë e kam pasi sebeb direkt në nxënjen e dituris dhe bereqeti që jep Allahun dituri, kërkimin e knacis Allahut në veprimin e disa adhurimeve. Andaj thoshte, kunna nesta'inu ala hifdhil hadithi bis saum. Kërkonim strehim dhe kërkonim ndihim në nxënjen e haditheve përmendesh duke agjeruar. Pse? Duke u munduar që t'jesh muttaqi i devotshëm ndaj Allahut te barekotale. Andaj prezenca jon vëllezër në këtë vend duhet na përkujtoj një gjë. Se nëse ne jemi gjithë këtu, edhe përpara nesh kemi një libër në të cilin e pretendojmë se është dituri që na afron neve tek Allahu xhella xhelaluhu, gjëja e parë, ta pastrojmë jetën tonë, sepse për këtë adhurim Allahu do të na pyet. Pse kina shku dhe pse kina bën? Kush çka është ajo e cila të ka shtyjë që ta bësh atë? Nëse ka motive tjera, veç knacis Allahu Gjelle Gjelaluhu, atër duhet të përmisojmë këtë gjë. Njeti është qelësi i bereqetit të cilin ne kërkojmë dituri. Nëse njeti prishet, dije se dituria pas asaj, është e domshme për pronarin e saj në këtë dynja dhe në ahiret. Për këtë qka këtha për nga mëri Allahu Talihi Salatu Osa. E u alumatu sa arubihimu naru thelethe. Thot, fillimisht, kur do të ndizet zjari, do të ndizet me tri persona. Edhe në mesin e tyre përmendi, Mujahidun, nuk elledhi kutile fi sebilillah. A i cili është vranë në rrugë të Allahut. Në rrugë të Allahut, si pas shikimit njerëzve, nga pikpamja njerëzve. Edhe a i pasaniku i cili ka shpenzu në rrugë të Allahut. Edhe a i cili ka qenë ledzu si Kur'anit ose ka qenë djetar. Pse për shkak të njetit të prishur të tyre? Nuk kanë qenë mushrikin. Nuk kanë qenë as Ebu Gjehel, as Faraoni. Po kanë qenë musliman të cilët kanë bërë tri prej adhurimeve më madhështore që mund t'i bënë muslimani për Allahun Xhellal Xhelal. Ama, ato do t'jenë të parët, lënda e parë djekse, mbas gurve, do t'jenë këta persona Allahun na ruaj. Për këtë shkak, besimtari kur hynë me një adhurim, si kurse është dituria, duhet t'a kupton nderin që ja ka dhënë Allahu, por njëkohësisht t'a kupton edhe përgjegjësinë që ja ka dhënë Allahu. Ky nder me cilin Allahu të ka nderu ty, wa qalilum mahum, dhe sa pak janë ata cilët Allahu i nderon me këtë nder, duhet ta dinë këta të nderuarit që Allahu të ka nderuar, mirë po të ka dhënë edhe përgjegjësi të madhe, përgjegjësi të cilën ne nuk mund ta çojmë në vend, vetëm se bi tawfiqillah, me ndihmën dhe suksesin Allahut xhella xhelalu. Do të bisedojmë sot me lejnë Allahu te barekuteala në disa pika për librin të cilin e kena për para nesh. Ajo është akidja Imam Tahawiyu rahimahullahu ta'ala. Edhe do të flasim për disa pika. E para për këtyre pikave është rëndësia e studimit dhe mësimit të akides. Pse tek dietar ekziston kjo rregull e pashkruar shpesh dhe në plot raste është si e shkruar në për libra të ndryshme të cilat shpjegojnë mënyrën e kërkimit të diturisë. Pse fillohet me ta'allum al-aqide përpara se të fillohet me gjëra tjera? Përgjigja ndaj kësaj pyetje duket në disa prej argumenteve të cilat na janë transmetuar neve nga i dërguari Allahu te alihi salatu wasalam, po duket edhe në praktikën, domethënë qindra vjeçare të muslimanëve të cilat e cila praktik na tregon neve se muslimant në atë piedestalin e shkencave kanë ngritur ilm al-aqida. Shkencën e akides. Pse ashtu? Sepse i dërguari Allahu te alihi salatu wasalam dërgoi Muad ibn Jabal në Yemen hadithin Abdullah ibn Abbas të njohur. Dhe gjë e parë, të cilën i tha pejgamberi Allahu s.a.s. feliekun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, letje gjëja e parë në të cilën do t'i thrasësh këta njerëz shahadeti la ilaha illa Allah, ose në transmetim an yuwahidullah, që ta njësojnë Allahun xhella xhelaluhu. Dhe pejgamberi Allahu t'alihi sallatu wasallam këtë hadith na mëson metodologjinë shëndosh të marrjes së llojeve të ndryshme të shkencave dhe diturive. Andaj thot feliekun awwala ma tad'uhum, letje gjëja e parë në të cilën do t'i thrasësh shahadeti la ilaha illa Allah. Pastaj thot, nëse të binden në këtë, fa'alimhum enna Allah eftaradha alihim khamsu salawatin fi kulli jomin wa lejle. Atër banë dha me dije që Allahu Gjelle Gjelalu ua ka bo obligim dhe i ka ngarkuar me 5 kohë namaz në gjdo dit dhe natë.
që na tregon neve se gjëja e parë me cilën duhet ngarkuar ky besimtar që ka ky ilm, kjo dituri e cila neve na bën të njihemi me Zotin ton Xhelle Xhelaluhu, kuptojmë kë e adhurojmë dhe pse e adhurojmë. Përmes ilmit tauhid dhe ilmit al-aqida, kuptojmë kë e adhurojmë dhe pse e adhurojmë. Andaj është gjëja më e rëndësishme. Për këtë shkak Allahu Xhelle Xhelaluhu ju drejtohet njerëzve dhe ju thotë ja Yuhannasu u'budu rabbakum. Adhurone Zotin tuaj alladhi khalaqakum. Pse? Ka thënë Ibn Kathiri, alladhi khalaqakum, ai që ju krijoi juve, do të thonë ai i cili nuk ka krijuar nuk meriton adhurimin. Ai që s'krijon, pyetë a krijon? Jo, nuk meriton ti adhurimin. Dhe askush dhe asgjë e cila nuk krijon nuk meriton që dikush prej krijesave t'ia dedikon adhurimin, sepse ai nuk e ka krijuar. E fakti që Allahu na ka krijuar, kuptuam se kë adhurojmë dhe pse adhurojmë. E adhurojmë se ai është Allahu Xhelle Xhelaluhu, dhe ai na ka urdhëruar që ta adhurojmë dhe adhurojmë për shkak se ai na ka krijuar subhanahu wa taala. Për këtë shkak, ilmu al-aqida është gjëja e parë me cilën muslimani fillon hapat e tij të parë në kërkimin e diturisë. Qoftë ki musliman i rëndomt i cili zdo shumë të mësoje, mirë po me na pyet një musliman i rëndomt, qëfar të mësoj, gjëja e parë të cilën ja servojmë, është ilmu al-aqida. Pse? Sepse ky me do e mos që të njihet me Zotin e ti Xhelle Xhelaluhu. Thot Ibnul Qayyim al-Jauziyja, men arafa Allah bi esmaihi wa sifatihi, e habbehu la mahala. Ai i cili e njeh Zotin e ti, përmes emrave dhe cilësive të ti, do ta don Allahun domosdoshmërisht. Mor ata doj Allah. S'mund t'i ik dashurisë të ti për Allahun. Pse? Sepse e ka njoftu Allahun Xhellewala si duhet. Andaj thot, kush e nje Allahun, ashtu si që ka prezentu Allahu veten e ti, për para krijesave të tia, aj do t'a doj Allahun Xhelle Xhelaluhu. Dhe baza e lidhjes ton me Allahun ton Xhellewala, është dashuria. Thot Ibnul Qayyim rahimahullah, që asli, fundamenti i lidhshmërisë së robit me Zotin e ti, është dashuria e robit për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Pastaj vin gjërat tjera, si kurse është el-khashje, do me thonë el-khauf, el-raja, do me thonë friga dhe shpresa dhe devotshmëria. Këto pasojnë dashurin që e ka robi për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Dhe nuk mund dikush që ta dojë Allahun nëse nuk e njeh Allahun. Dhe ku e njohim Allahun? Në përto libra të cilat ne e quajmë libra të akides. Ne njoftohemi me Allahun, me qenjen e tij dhe emrat dhe cilësitë e tij. Njoftohemi me Allahun, çfarë lyp Allahu prej atij, të cilin ai e ka krijuar Xhelle Xhelaluhu. Andaj kjo e bën Allahun të njohur dhe të ditur tek robrit e tij. Për këtë shkak, poqëse i përmlidhnim disa shkaqe dhe do t'i përgjigjeshim pyetjes, pse e mësojmë ilmu al-aqida, shkencën e aqides përpara çdo shkence tjetër, atë do ta përmlidhnim disa shkaqe. I pari, kjo është iqtida mbi rusuli, është si pasimi i pejgamberëve të Allahut që nga Ademi alayhis salam deri te Muhamedi alayhi salatu wassalam. Të gjithë popujve të tyre gjë e parë të cilën u ka mësuar ishte ilmu al-aqida. Shkenca e aqides. Walaqad ba'athna fi kulli ummati ar-rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allahu tha, dhe ne dërguam në çdo popull pejgamber. Pse? Çka ishte thirrja e tyre? U'budu Allah, adhuroni Allahun, washtenibu at-taghute, dhe largojuni at-taghutin, do të thonë gjërave të cilat adhurojnë veç Allahun Xhelle Xhelaluhu. Në ajet tjetër thot Allahu: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Nuk dërguam përpara teje Muhammed asni pejgamber, vetëm se i shpallëm atij. Vetëm se i dërguam wahj ati, duke i thanë, dije që nuk ka Zot që meriton adhurimi për pos meje, andaj fa'budun, mua më adhuroni. Dhe kjo thirje është e përbashkët e gjithë pejgamberëve. Dhe ai njeri i cili fillon me ilmet tauhida, ilmet aqide, për para çdo gjëje, e din se në këtë ka pasuar të gjithë pejgamberët e Allahut dhe në krye të tyre është Muhamedi alayhi salatu wasalam. E dyta, shkaku i dytë, është se përmes mësimit të ilmit al-aqides dhe çfarë kanë thënë dietarët e ehlisunetit lidhur me këtë çështje, besimtari e ruan besimin e tij në formën më të mirë nga ideologjitë e dëmshme të vjetra dhe trejat. Andaj çdo ideologji me cilën ballafaqohet ai e merr këtë ideologji, këtë mendim, këtë thënie dhe e vendos në peshorën e tij të aqides, nëse përputhet ehlen ose ehlen. Mirë se vjen. Po e kundërshton aqiden pjesërisht ose krejtësisht, ky musliman është vigjilent.
është syqel, e din se kjo e kundërshton, dhe e din se unë nuk duhet të mbaj kësi lloj ideologjish, as nuk duhet pasoj kësi lloj ideologjish, as nuk duhet që unë të identifikohem me njerëzit të cilët i prezentojnë këto lloj të ideologjive. Qofshin këto ideologji të cilat i përshkruan fesë Allahut, ose ideologji të cilat, do me thonë, dallojnë prej kohën kohë, prej vendi vetë, prej situate në situatë. E treta, elmul aqide vlezër, lë gjurmë në jetën e besimtarit, në zemrën dhe në shpirtin e ti. Ajo është se ky besimtar e ka frikë Allahun ndryshe prej atyre të cilët nuk e njohin Allahun për mes asaj të cilën e ka treguar Allahun librin e ti ose pe amiri Allahut alihin salatu sëra. Pse? Sepse ky besimtar e ka marë kajmakun e asaj të cilët duhet ta beson besimtari për Allahun gjellu ala. Dhe kjo gjë do të lë gjurmë zemrën e ti. Ky njëri do tjetë i devotshëm. A do tjetë se cili që mëson akiden i devotshëm? Jo, kjo më varët prej njetit të ti. Mirë po ne e dim, që kjo dituri, plus njeriu i sinqert, dije se do të del një njeri i ditur i devotshëm. Dhe kjo është qëllimi jonë, që ne nga kjo të përfitojmë një gjë, ajo është devotshmëria. Kurse devotshmëria të dietartë është shumë e thjeshtë. Që njeriu të vepron atë, ose të zbaton atë që Allahu ja patur dhruar, dhe të largohet nga ajo të cilën Allahu xhalla xhelaluhu ja ka ndaluar. E katërta, ai që njeh akiden mirë, Allahu e ruan nga fitnet. Çfarë fitnesh? Fitnet të dynjas dhe ahiretit. Do me thonë fitnet të dynjas edhe të dinit. Pse? Sepse ky njeri është më syqel se ata të cilët nuk kanë prapavi në ilmë l'akide. Nuk e din besimin si që duhet. Pse? Sepse ky njeri ka kuptuar realitetin e asaj, çfarë lyp Allahu prej tij, dhe ka kuptuar realitetin e asaj se çfarë përfitoj unë nëse zbatoj atë të cilën e lyp Allahu xhella xhelaluhu prej meje. Për këtë shkak, ky nuk është i barabartë me një i cili nuk e di këtë gjë. Nuk e di se në realitet çfarë lyp Allahu prej meje. Pse lyp Allahu këtë prej meje dhe nuk e din shpërblimin dhe rezultatin e asaj se nëse unë e veproj këtë, çfarë do të më jep Allahu xhella uala. Për këtë shkak ky njeri është i mbrojtur, ose ne mendojmë se është i mbrojtur prej fitneve, gjasat për tra prej fitneve të ndryshme. Dhe kur them fitne, thash fitne të dynjas dhe të dinit, sepse fitnet janë lloj-lloje. Janë fitne të dynjas, të cilat janë të rrezikshme, por fitnet më të rrezikshme janë fitnet të cilat janë dinin e njerëzit. Andaj njeriu mendon se mashallah, krejt mirë, ai nuk e di se ka hyrë me një fitne fundi së cilës nuk i dihet. Dhe pasojat për dinin e ti nuk i di kërkush për posa Allahun xhallahu ala. Andaj ne duhet të kërkojmë strehim tek Allahu. Dhe kjo është prej njohurisë, ilmul aqida, se kërkimi strehim prej Allahut nga mos rënit në fitne, është një prej garancave se ky besimtar nuk do të bjen fitne. Ashtu si që bënd të pejgamberi Allahut, alaihi salatu wasalam. E pesta, për mes mësimit aqides, ne fitojmë një lloj imuniteti. Se kur thujnë imunitet, kitë vëllë që shkon mendja, do me thëmë pandemin, apo aktuale. Kjo është imunitet nga viruset ideologjike shkatruse, jo viruse fizike. Po janë viruse ideologjike shkatruse. Këtë loj të imunitetit e ka vetëm ai njëri, i cili ka akidet pastër dhe ka iman të plot në Allahun xhellahu ala. Se këto gjëra nuk kanë mundësi të dëmtojnë. Për këtë shkak, nëse unë kam njohurit mjaftushme në akide, dhe këtë ja përcjell fëmijëve mi, dhe ja përcjell familjes time, dhe ja përcjell shoqërisë time, unë automatikisht kam bë një, do me thonë, një rreth të mirë të njerëzve të cilët janë imun ndaj ideologjive shkatruse. Po nëse bëjmë gjithë ne këtë, si mendoni, ideologjitë shkatruse do të hynë dhe do të bëjnë çfarë janë të bë sot? Jo, Allah. Sepse ne kemi shoqëri e cila është e lidhur njëra me tjetërën dhe e cila e din se çfarë i obligohet ndaj Allahut dhe e din se çfarë ose me çfarë i obligon Allahu te barekotat. Për këtë shkak, ilmu al-aqida ja jep njeriu këtë aftësi, të cilën ai përmes ndihmës Allahut te barekotala ka mundësi që të mbrohet dhe të ruhet nga këto gjëra. Dhe e fundit, e cila është më e thjeshta, përmes mësimit të ilmu al-aqides ne ngrihemi ose e largojmë nga vetja gjehlin, pa dituri. Nëse duhet të largojmë pa diturin me një aspekt tjetës, atër pa dituria, gjehli që është në drejtat e Allahut, është gjehli numër një cili duhet të largohet nga njerësit. Pejgamberi Allahut sa se paramendoj, do me thonë, në hadithin e imam muslimit,
pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam i shkruan letër Herakleut. Ne kur jena tu fol për Herakleun, jemi tu fol për një imperator madhështor të asaj kohë. Kemi pa dy, do me thonë, shtete, imperatori të mdhaje në atë kohë, Persia edhe Bizanti. Dhe pejgamberi Allahut sasë se cilit prej imperatorve të këtyre dy shteteve ju ka dërguar letër. Po në letërën e Herakleut, të cilën na e ka shënuar Imam Muslimi plot, pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam paramendoj, i shkruan Herakleut letër dhe i thotë, Inni ed'uke bidiajetil islami eslim teslem. Un të thras me thirjen islame, pranoje islamin do t'jesh i garantuar. Veç pak, kush kujt i shkru? Në aspekt dynjas, materialist, nëse nuk shikojmë se ky njeri që e shkru në këtë letër është pejgamber, kujt i shkru në ti që ti thush eslim teslem, pranoje islamin që t'jesh i sigur dhe i garantuar. Edhe Herakleu ka mund thosë, po unë dërgoj tash ushtri. Mirë po Herakleu e ka kuptuar që thirje e këti njeriut nuk është e thjeshtë. Ky njeri ka diçka të veçantë. Në stilin se si shkruan, para prakish kishtë pyetur Ebu Sufjanin, se si është ky njeri, andaj ishtë plotësuar tek aj pak imazhi i këti pejgamberit të cilin e quanin Muhammed alaihi salatu wasalam. Gjëja e parë të cilën ja shkruan, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam Herakleut i thot eslim teslem pranoj islamin do të jesh i sigurt dhe i garantuar i sigurt gjëja e parë nga padituria ti nuk je më prej xahilimve nuk je prej xahilave të cilët nuk e njohin Allahun me thënien tënde eshhedu an la ilaha illallah ti tregon që Allahu është zoti jot që meriton ti dedikohet çdo gjë e cila i takon një zoti andaj pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam në këtë formë të thjesht i shkon të Herakleut edhe prijezve tjerë të dynjas në atë kohë. Pse? Sepse gjëja minimale, përfitimi minimal, i mësimit të uhidit, është ngritja gjehlit prej nesh. Pike e dytë, për cilën duhet flasë, është e l'aqidët tahawije. Libra do t'i keni të plotë, insha Allahu Teala, ja vënashme. Po kjo do me thonë këtë pjesë të tekstit që e keni për para jush. Është pjesë e një libër thi, një metni të vogël, i cili quhet Akideja e Imam Tahawijut. Dhe si libër, ky libër i Imam Tahawijut, është prej librave më të shkurt në akide, dhe kur themi në akide në shumicën e meseleve në akide, jo në gjitha meselet, po në shumicën e meseleve të akides, nuk është libër i veçant me një tematik prej tematikave të akides. Për shembull, nuk është libër i veçant në emra dhe cilësit e Allahu Gjelle Gjelalu. Nuk është libër i veçant i cili trajton vetëm çështjen e tauhid el uluhije. Jo, është libër pak më i përgjithshëm, përfshin shumicën e temave të akides. Dhe është prej librave të shkurt, të cilën ummeti si libër i ka pranuar pasuesit e gjithë mezhebeve, fikhije, e kanë pranuar akidën tahawije si një prej librave i cili meriton të studio dhe të umsohet muslimanve me do kritika të cilat i kanë përmend djetartë dhe të cilat insha Allahu Teala do t'i përmendim edhe ne. Andaj, kur themi ne që akidja tahawiju, akidja ati tjetrit, nuk themi që ky libër është 100% i sakt si kur se është libri Allahut. Jo, sepse është punë e njerëzit. Mund të ketë pika të kritikuara. Në çfarë aspekti? Të përmbajtjes? Mundet. Të rënditjes? Mundet. Të përdorimit të fjalëve? Mundet. Se cila prej këtyre është e mundshme? Për shkak se është punë e njeriut, është vepër e njeriut, nuk është, do me thonë, diçka prej cilësive të Allahut, si kurse është libri Allahut, Gjelle Gjelalu. Për këtë shkak, ne do ta studiem këtë 2-3 muj, këtë libër të vogël, të Imam Tahawijut, rahimahullahu ta'ala, duke shpresuar që me këtë, të pasojmë të parët tonë prej djetarve të cilët në përmezhliset e tyre të thjeshta dhe në mezhliset e tyre akademike kanë studiuar librat si kurse është libri Imam Tahawijut Rahimahullahu Teala. Disa, do me thonë, disa çështje të cilat ndoshta është mirë të përmendem prej tash. Ajo është se libri Imam Tahawijut nëse ka ndonjë dobësi për post dopikave që do t'i përmendim atojën 1-2 është një dobësi e rënditjes. Rënditja në libër nuk është rënditje sikur se rënditja e librave të mëvonshëm të dietarëve në çështje akides ose në çështje tjera. Rënditja pak a shumë është spontane, edhe pse disa prej dietarëve të cilët janë prej komentuesve të njohur të këtij libri kanë përmendur që kjo rënditje ju duket fillimisht se është e rëndomt, mirë po nuk është e rëndomt tek
Imam Tahawiu rahimahullah. Mirë po për ne, për nivelin ton, rënditja duke se është e rëndomt. Nga cili kanë vështim? Për shkak se një mesele e përmend në disa vende në librin e tij, nuk e ka përmend me një vend, të vendos nën kapitull, të vendos tema, jo. E përmend këtë mesele, shohëm se diku pas disa faqeve, kjo mesele përmendet me fjalë tjera të përdorura, që për nivelin ton, duket se është rënditje spontane. Gjë e cila pak, them, e bën të vështirë mësimin dhe studimin e librit. Mirë po kjo, pak, nuk do me thonë se është punë e madhe. Ama, dikush do të avërenë se ka një lloj të rënditje spontane. Çështje tretë, e përmendëm rëndësinë e mësimit të akides, e përmendëm diçka rreth librit akides tahawije. E treta është autori i librit. Është Imam Tahawi. Dhe ma mërë mendja që të gjithë për jush keni dëgjuar për Imam Tahawi, apo? Imam Tahawi është Ebu Ja'far, Ahmed ibn Muhammed, ibn Salame, ibn Selam, Al-Ezdi, Al-Tahawi ul-Masri, rahimahullahu ta'ala, i cili ka lindë në vitin 239, si pas mendimit madë vërtet, të muarrihinve të djetarve të historisë. Edhe këtë e ka përmend Ibn Yunus, një bashkohori Imam Tahawiut, i cili llogaritet edhe prej zënësve të tij, ka përmend që shehu i tij, Abu Ja'far al-Tahawi, ka lind në vitin 239 të Hijretit, që do të thonë pas ka lind në kohën e dytë të Abbasive, e cila realisht llogaritet si koha më e dobët e Abbasive, mirë po kur e marrim nga ky këndvështrim, kuptojmë që Imam al-Tahawi pas ka jetuar në 3 shekujt e parë të lëvdishëm të umetit të pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam. Dhe kur ta kuptojmë këtë, kohën kur ka jetuar, do ta kuptojmë se me kë është takuar prej dietarëve të mëdhej dhe prej të kujt ka marrë dituri ky njeri. Imam Tahawi ka lindë me një familje të diturisë. Edhe i ati i tij ka qenë dietar jo i rangut të birit që do të bëhet në të ardhmen. Mirë po ka qenë njëri dijes i cili ka pat halkën e vetë dhe një numër të madh të nxënësve të tij. Dhe kjo nuk është vetëm nga ana e babës, është edhe nga ana e nanës. Se nana e tij është motra e Imam el-Muzeni. Wal-Muzeni është një prej talebeve më të afërt të Imam Shafiut. Se Imam Shafiu rahimahullah ku ka ndruar jetë? Në Egjipt. Ka ndru jetë në Egjipt, që do me thonë, një numër i madh i nxënësve të tij do të jenë stacionuar në Egjipt dhe do të jenë prej banorëve të Egjiptit. Andaj Imam Shafiu rahimahullahu taala, i cili ka ndru jetë në 205 ose 4, kalon një numër të madh të nxënësve në Egjipt. Prej tyre ka qenë Imam el-Muzeni, i cili ishte daja e Imam Tahawiut. Që do me thonë, ky djalosh, i cili do të fillon me prezentim në përligjeratat e të atit të ti, dhe tek disa prej shujuhve tek të cilët mëson të Kur'an, do të vazhdon të mëson fikhun e Imam Shafiut, sepse ishte Shafi'i nga baba, ishte Shafi'i nga familja, dhe ishte Shafi'i nga nana. Dhe nana e ti, e ka përmend Imam Suyuti, që nana e ti ishte prej dietarve të medhebit Shafi në Egjipt. Mirë po, prezenca e ti tek daja e ti, ja ka ndryshuar pak jetën Imam Tahawit. Ajo është se një ditë, do me thonë, daja e ti ka pat pritje të mdhaje për këtë djalosh. Mirë po duke pa ngecjen e ti në krahasim me kolegë që i kishtë në kërkim të dituris, një ditë prej ditëve, i thot daje së vetë, i thot Imam el-Muzeni nipit të vetë, se ti nuk bëhesh gja. S'pas ka gjonë, pi tajtën e thoi. Ta i zbosh kur gjonë. E në këtë i thot për para njërëzve tjerë. Gjë e cila e bon Imam Tahawijun që ti vene një x dajës vetë, Imam Muzeniut, dhe të ndronë me dhebit. Dhe nga Shafi'i, bëhet Hanefi, dhe shkon të një prej shujuhve të me dhebit Hanefi në Egjipt të asaj kohë, dhe line se bëhet një prej nxënësve më të shkëlqyshëm, po bëhet një prej njerëzve i cili ka qenë më i famshmi asaj kohë në vendin cilin ka jetu. I gjithë Egjipti e ka ditë emrin e Ebu Ja'far al-Tahawit. Mirë po, kjo fjale dajës dhe kjo ofendim do shta për para tjerve e ka motivuar Imam Tahawijun që të largohet nga mezhlisi i dajës, ku ai nuk ka pa hapsir për veten e tij që të përparon dhe të shkon në mezhlis të një dietari tjetër prej së cili do të ndikohet
në aspekt, do me thonë, perceptimi të meseleve të fikut, dhe do të ndronë me thebin, do të bëhet nga Shafi'i, jo në Hanefi. Nga Shafi'i, në një prej imamave më të mëdhit me thebit Hanefi. Do me thonë, nuk është ki Hanefi i thjeshtë. Jemi të folë për një dietar, i cili ka jetu shumicën e jetës e ti në shekullin e tretë. Dhe është një prej dietarve me peshë më të madhe brenda medhebit Hanefi, sidomos sa i përket çështjeve të cilat janë të hadithit, edhe pse siç do ta shohim, dietarët e kanë cilësuar si fakihun muhaddith, do të thonë muhaddith, dietar i hadithit edhe i fiqut. Prej shujuhve të Imam At-Tahawi rahimahullahu taala është autori i njohur i Sunenit, Ahmed ibn Shuaib An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Imam al-Nesai ka qenë prej atyre i cili ka lëviz shumë mes Egjiptit dhe vendeve tjera, sidomos Palestinës dhe Shamit. Andaj vizitat e shpeshta të tia në Egjipt e kam bo që të takohet me Imam al-Tahawi. Andaj al-Tahawi ka transmituar nga Imam al-Nesai rahimahullahu ta'ala dhe është një prej shujuhve dhe talebeve. Do me thonë, statusi i shekhut tek njani e të tjetri është, do me thonë, i dyanshëm. Edhe Tahau i ka përfituar prej ti, edhe Imam Nesa i ka përfituar prej ti. Gjithashtu, prej shujukve të ti, pa dyshim se duhet logaritët Imam El-Muzeni. Sepse bazat dituris i ka nga Imam El-Muzeni, rahimahullahu ta'ala, dhe kur themi ne i ka thonë një dit, nuk i ka thonë bas djave. I ka thonë bas viteve të mësimit e kaj. Mos ta mendojmë nëse kërkimi dituris të këto ka qenë 5-6 muaj u bo shekhi, mashallah. Jo, vallaj, 5-6 muaj, në fund me zhlisit a gjë. E nëse i pari, se ka rend dhe ka kjerarki të nëzënëzve. Andaj, Imam el-Muzeni, pa dyshim se duhet logaritë si një prej shujuhve të ti. Gjithashtu, Imam el-Khawlani, Shafi'i, është një prej shujuhve të Imam at-Tahawi, rahimahullah, dhe numër të masi Ebu Bekër ibn Ebi Davud, djali Ebu Davudit, Ebu Bekri, autori Haijes, së njohur, do me thonë, a është një prej shujuhve të imam at-Tahawit. Ndërsa prej nëzënësve të ti, janë të shumët, përshkak se Egjiptin atë ko, ka qenë prej qendrave akademike, në të cilën kanë ardhë nëzënës nga e gjithë dynjaja, dhe kam përfitu prej djetarve të Egjiptit. Dhe sidomos se në atë ko, Egjipti ka pat një loj shteti të panvarur, i cili ka gëzuar një loj rahatije dhe një loj paqe cilën ndoshta nuk e kanë pat troje tjera të muslimanve, për këçka kërkusit e dituris, si destinacion të tyre shpesh e kishin Egjiptin, sepse gurbetxhia kur shkon me një vend përgjithësi don shkoj me një vend të qetë, ku nuk ka korrupsion, ku nuk ka, do me thonë, njërës të degeneruar, andaj si destinacion të tyre shpesh e kishin Egjiptin. Gjë e cila e bante që Imam at-Tahawi të kese një numër të madh të talebeve, si kurse ka qenë Imam at-Taberani. A keni ndaj Taberanin? Po. Ose Imam el-Gjurgjani. Që të dy janë prej dietarve të mdhej të hadithit edhe, do me thonë, të sires edhe historis, të cilat kanë përfituar nga Imam at-Tahawi, rahimahullahu ta'ala. Se ju përket librave të këti dietari, ky dietar ka një numër të madh librave. Madje unë shpesh bile e përsëris një send. Shpesh e dëgjojna për mezhlise, edhe shpesh e thujnë edhe o xhallar këtë fatkeqësisht, që në të kaluar njerëzit s'kan pat dituri, nëse ka dituri, ka pat denjar, sot është dituria. Kjo është realiteti shtrembruar krejtësisht. Nëse ka pat denjar dituri, ajo ka qenë të kaluarën. Mirë po shkurt pamësia jonë, të kaluarën e mendon 5-6 vjetët e fundit. Apo, periuda komunizmit, para komunizmit, lufta e parë, lufta e ditë, që kjo është e kaluara. E kaluara e këtij umeti të shumë më ndryshme dhe shumë më gjatë. Dhe dituria në aspekt fetar, edhe në trojet tona, nëse ka qenë denjëherë, ka qenë të kaluarën. Sidomos nëse e marrim periudën para luftës së dytë botore etj. Prej këndej, do me thonë, ka pat do problematika. Ama para asaj, nëse ka pat dituri, ndo njerë ka qenë atëherë. Pse e them këtë? Për shkak se vlezër, shumë prej punimeve dhe dorëshkrimeve të dietarve të vjetër, neve nuk na kanë arritë. Nuk ekzistojnë përveç se si emër. Ose për shembull, ky shejhu ka shkrujt 50 libra. Emrat e së cilëve na i ka përmend nëzënsi i ti. Prej tyre 50 librave ne dy i kina vetë.
Ku je onin katër të tetë? Për që këtë, Imam al-Tahawi, rahimehullah, ka dikundi 23 punime të mdhaja, madhështore, për të cilat ne nuk kina asni informat. Hiq, pjesë të tyre gjim në libra të djetarët i cili e ka marë si referencë, i cili ka marë një shkëputje, citat, nga libri i këti. Po libri ku është? Allahu a'lam. Libri ka shku me luftë, ka shku me fitne, ka shku me kolonializmin të cilin e ka ba perëndimi për që këtë në Njemen dhe në Mauritani dhe në Mali në këto vende, perëndimor të cilët neve na shesin mend për demokracinë e për liberalizmin, perëndimor e kanë pru gjendjen e popullatës të këtyre vendeve deri në atë dereje sa që një vëllim të madh të dorëshkrimit të një prej dietarëve e ka shit për një rrif. Rrifa, dini që është një bukë e hollë e cila nuk përtypet lehtë. Këtë libër, i cili është qindra vjet i vjetër, është dash ta shesish për një rrif, për shkak se fëmijët vdesin për bukë. Për këtë shkak plot prej dorëshkrimeve të bijve të umetit pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam i gjejmë në për librari, në për bibliotekat dhe muzejet e ndryshme evropiane, si në Leipzig, në Berlin, në Londër e kështu me radhë. Pse? Sepse periudha e kolonializmit u ka mundësuar këtë gjë. Kanë marrë me tonelata prej punimeve dhe dorëshkrimeve të ulemave të muslimanëve. Plot për së cilat ne nuk dim kur nisin. Për këtë shkak, At-Tahawi i ka këto 23 punime. Ne nuk dim kur gjë. Dikush kur i mendon 23 punime, i mendon 23 vëllime prej si ki vëllimi i trash, i cili ka dikundi, sa faqe ka? 700 faqe. Po, ka 770 faqe. Jo, një punimi imam e Tahawit, aja është libri i Tahawit i Ikhtilaf el Ulema, është dikundi në 130 vëllime. 130 vëllime. Prej tine nuk i gina vetëm se di ose një vëllime gjimës. Të mledhet prej këtu atje. Kjo është një punim. Po ku jonë ato 20 e sa tjerët? Që do me thonë, kjo dituri pas ka shku vlezër. Pune e bivet muslimanve sot, edhe mundi i tyre nuk duhet jetë me një aspekt tjetës. Sa librat muslimanve janë në për muzeje dhe janë në për bibliotekat perëndimit, akademikët muslimanve sot kanë drejtë, shkojnë t'i nxjerrin, t'i kopjojnë dhe t'punojnë të këto. Po shkojnë. Dhe kjo ndoshta bëhet falas. Shko mere, kopjoje, dhe puno shumicën e këtyre dorëshkrimeve ne kena akses, te shumica, jo te krejt. Ama te shumica kena akses, po s'ka kush i punon. Nuk ka kush i punon pi bive të umetit pe Amerit Allah, dikush e ka shkrujt, ama pi neve s'ka dikush të aqese pi podrumave të bibliotekave të perendimit. A dikush është në lodhë, është në bytë për të shkruar. Andaj Imam al-Tahawi ka shkruar libra si Ahkam al-Quran al-Kerim. Është një tefsir të cilën e ka shkruar Imam al-Tahawi në ajetet të cilat kanë të bëjnë me dispozitat. Nuk është tefsiri i përgjithshëm i Kur'anit. Tham libri Ikhtilaf al-Ulema, i cili është në 130 e diçka vëllime. Është libri Sharh Maani al-Athar, i botuar në shumë vëllime. Sharh Mushkil al-Athar, i botuar në shumë vëllime. Do me thonë, nëse ai ka shkruar një libër në disa faqe, 15 faqe, 20 faqe, si kjo libër, dije se autori i këtij libri ka shkruar libër, një punim për mbi 100 vëllime. 100 vëllime me i rëndajt. 100 vëllime me i lezu sot, dikush e shkruan prej të arriturve të jetës sime, është se i lezova 100 vëllime. Ai ka shkruajt me një libër për mbi 130 vëllime. Ka shkruar gjithashtu libra tjerë si Mukhtasar al-Tahawi në fiqh Hanafi, i cili është për librave më të mirë dhe më të bukur dhe bazë të fiqhut të Imam Ebu Hanifes rahimahullahu ta'ala dhe libra tjerë. Çfar kanë thonë dietarët për Imam al-Tahawi? Nëse marrim fjalët e dietarëve të më vonshëm për Imam al-Tahawin, sepse ata nuk janë ata cilët do ta vendosin kantar Imam al-Tahawin. Mirë po. Për metodologjisë së dietarëve të kaluar është se kur është fol për dikë prej dietarëve kanë marrë ndonjë prej dietarëve të mëdhej i cili është marrë me biografitë e dietarëve dhe kanë përmend fjalët e tyre për to. Si për shembull, Imam Ibn Kathiri rahimahullahu taala, autori i tefsirit të njohur thot: "El faqihu al-Hanafi, sahibu at-tasanif al-mufida." Thot faqihu Hanafi,
autori i librave të dobishme, wal fawaid al ghazira, edhe pronari i dobive të shumta, wa huwa ahadu thiqati al athbat, dhe është një prej njerëzve më të besueshëm dhe të sigurt në transmetim, wal huffadhi al jahabida, dhe është një prej al huffadh, kur thuhet për dietarët e mëdhej të hadithit, al jahabida, të cilët janë kolos të këtij ummeti. Gjithashtu thot Ibn Yunus al muarrikh, nxënësi i Imam at-Tahawit, kanë at-Tahawiyu thabtan thiqatan faqihan aqilan, ishte Imam at-Tahawi i besueshëm, i sigurt, i përpikt në transmetim. Faqihan, faqih, do me thonë njeri i cili është dietar i fikut, aqilan, shumë i zgjuar, lem ju jakhlif mithluhu, dhe nuk kalon dika pas vete si kurse ai. Këtë e thot Ibn Yunus el Muarrikh për shikun e tij Imam at-Tahawi. Ka ndru jetë, rahimahullahu ta'ala, në moshë 82 vjeqarë, dikun në vitin 321 ose 322, në nëpse Ibn Nedim i ka thonë 321, për shumice e murrikhinve, historianve, thunë se ka ndru jetë në vitin 321 të hijretit Allahu, e më shiroft Imam at-Tahawi, rahimahullahu ta'ala. Mirë, kjo ke disa hyrje të cilat ishin të domosdoshme për para se të hyna në librin e Imam at-Tahawit, aja është el-Aqida at-Tahawiyya. Thot Imam at-Tahawi, Bismillahirrahmanirrahim, ose transmitu, si që e ka transmituar librin nga Imam at-Tahawi, thot, kale al-Allamet u hujjetu l-Islami Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi bi Misra. Thot, djetari i madh, hujjetu l-Islami Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi në Egypt, rahimahullah, ka thonë, هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين وما يعتقدون من أصول الدين وما يدينون به رب العالمين. Direkt do ta marrim këtë pjesën e cila llogaritet si hyrje në akiden e Imam at-Tahawiyut rahimahullah, kurse shpjegimin e librit realisht do ta fillojmë javën ardhshme. Kjo hyrje ka disa mesele të cilat domosdoshmërisht të përmenden. E para prej këtyre meseleve është që ka thonë Imam at-Tahawi, hadha dhikru bejani aqideti ahli sunneti wal jamaati. Kjo është sqarim, qartësim i aqides së ahli sunnetit dhe xhamatit. Dhe këtu kemi disa gjëra. Kemi fillimisht një term që e ka përmend Imam at-Tahawi, ajo është fjala el aqide. Wal aqidatu, në përgjithsi, kur thuhet tek dietart, i referohet ose u referohet gjërave të cilat besohen dhe nuk veprohen. Gjërave të cilat besohen dhe nuk veprohen. Edhe pse prej imanit është vepra, veprat e gjymtirve, po kur flasin në aspekt të studimit, jemi të folë në aspekt shkencor, për aqide, kur thonë dietart, është ajo të cilën e ka lidhur besimtari me zemrën e ti, në mënyrë të sigurt dhe ka bo një nyje në çështje të cilat ai beson kundrejt Allahut xhelle xhelaluhu. Ka thonë hadhihi aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Mirë, e ka quajtur këtë shkencë të cilën ne do ta mësojmë si el aqide. A ka kjo terma tjerë të cilat i përdorin dietart dhe llogarisin si sinonim të kësaj? Ka terma tjerë. Prej termeve është termi et tauhid. Et tauhidu është një prej sinonimeve të termit el aqide. E sunnetu është një prej sinonimeve të termit el aqide. El fiqhu el akbaru është një prej sinonimeve të termit el aqide. E shëriatu është një prej sinonimeve të këti termi. Që do me thonë, nëse ne kthehen atë tek generatat e para, në generatën e Imam at-Tahawit, dhe për para ti, do të dhe hulumtojmë dhe vëzhgojmë se si dietarët i kanë quajtur këto libra të cilat e kanë këtë tematik, do të shojmë se i kanë quajtur ose teuhid, ose el iman, ose el sunne, ose el fiqh el ekber, ose el sharia, në përgjithsi, dhe këto janë emërtimet e të njëjtës shkencë të cilën ne themi është shkenca e akides, në të cilat përmenden gjërat, të cilat nuk janë gjëra të fiqhut, po janë gjëra të besimit. Gjërat të cilat i beson njeriu në zemrën e tij. Ka thon hadhihi aqidatu, ka thon hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa. Kjo është sqarim i aqidës së ahli sunnetit dhe xhamatit.
Pse e ka përmend ehli sunnetin dhe xhamatin? Ky term ehlu sunneti wal xhamaa fillimisht ka filluar të përdoret në mes të shekullit të dytë të hijretit. Dhe të parët të cilat e kanë përdorë këtë term si ehlu sunneti dhe xhamati, do me thonë me këtë kombinim të dy fjalëve të sunnetit dhe xhamatit, kanë qenë disa prej shujuhve të Imam Buhariut rahimahullahu ta'ala, të cilat e kanë pa të domosdoshme që të emërtohen pasuesit e vërtet të pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam në rrethana të paraqitjes së grupacioneve dhe devijimeve dhe ideologjive të cilat kanë kundërshtuar metodologjinë e sahabeve dhe tabiinve, e pan të arsyeshme që grupi i cili i përmbahet mësimeve të sahabeve dhe tabiinve të emërtohet si ehlu sunneti, që do me thonë pasuesit e sunnetit edhe xhamatit. Pse e kanë bashkuar fjalën xhamat me fjalën sunnet? Kjo nga se ka për njerëzve të cilët pretendojnë pasimin e sunnetit, po nuk janë njerëz xhamatit, sikurse janë havariqt. Andaj ata e kanë pa që me dojmos të cilësohet pasuesi i sunnetit si njeri i xhamatit, dhe ka njerëz të cilët dëshirojnë xhamat dhe bashkim, mirë po pa sunnet. Dhe kjo bjen kundërshtim me metodologjinë të parëve ton, të sahabëve dhe tabiinëve, të cilët ishin haqqan ehlu sunneti wal jamaa, njerëzit më meritor të cilësohen si ehli sunneti dhe xhamati, pasuesit e sunnetit, pasuesit e rrugës së drejtë të pejgamberit Allahu sallallahu alajhi wasallam, edhe xhamatit, njerëz të kapur për cilin xhamat? Të sahabeve fillimisht. Janë të kapur për xhamatin e sahabeve, do me thonë në konceptimin e fejës Allahu Gjellu Ala. Pastaj janë të kapur për xhamatin e muslimanve. Një prej synimeve të ehli sunnetit është bashkimi muslimanve në parimet në të cilat i ka bashkuar pejgamberi Allahu Teala sallallahu alaihi wasalam njerëzit. Për këtë çka ka thënë Imam at-Tahawi, hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaati. Edhe pse ndonjëherë fjala ahli sunnati dhe xhamati ka për qëllim antonim, të jetë antonim i fjalës e Shia. Apo, do me thonë, nëse i ndajmë nga ky këndvështrim njerëzit, në dy grupacione, po, i ndajmë në ehlusunne edhe e Shia, dhe fjale ehlusunne t'i wal gjema, përdorët ndo njerë edhe këtë në kontekst, mirë po kjo është kontekst shumë më i gjërë, se sa jo të cilën e ka dëshiruar Imamet Tahawi dhe të cilën e ka dëshiruar djetartë e më parëshëm, rahimahumullahu ta'ala. Ka thonë, هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبو حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي عبد الله محمد بن حسن الشيباني ثوت ذكيو شيب سيكينا باته سيباس مذهب تفقها تكتي أمتي دومتها Unë sqaroj juve këtë akide të ehli sunnetit, si pas me dhebi që do me thonë, tregoj që sqarimi im është në bazë të asaj që e kalon Ebu Hanifja me dy nëzënsit e ti Ebu Jusufin edhe Muhammed bin Hasan e Shejbanin. Për të nga treguar Imamet Tahawi që shpjegimi im që e kam bën këtë akide është në bazë të thënjeve dhe qëndrimeve të këtyre imamave që i kam përmend unë prej imamave të fukahave, biografinë së cilve nuk ka nevojt flasim për to, për shkak se dihet kush është Ebu Hanifja, edhe dy nxënësit e tij Ebu Jusufi, edhe Imam Muhammed ibn Hasan al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, wa ma ya'taqidun min usul ad-din wa yadinun bihi rabbil alamin. Dhe thot atë të cilën ata e besojnë min usul ad-din, prej usul ad-din. Dhe këtu ka përmend një term Imam at-Tahawi. Ajo është fjala usul e din, e cila është antonim e kundër të fjales el furua. Usul e din janë bazat e fez dhe fundamentet e saja. Dhe kjo fjal, këtu atje përmendet të këdjetar të ehlusunetit, dhe kanë përqëlim akiden. Kanë përqëlim akiden. Do me thonë gjërat të cilat nuk kanë të bëjnë me furua, me degzimet e fez. Cilat janë degzimet e fez? Fiku. Është fiku, do me thonë, mos mendo se unë jam të përmend çështje të fikut nga Ebu Hanifja këtu. Jo, Ebu Hanifja është imam në fik, po nuk përmendi çështje të fikut këtu. Nuk është tematika e fikut. Jam të fol çfarë besojnë ata në usulet din, në parimet e fes, për shkak se nga ky këndvështrim, dietarët e kanë ndarë fen dy pjesë. Në usul, ato janë çështjet e domosdoshme të akides, dhe el furu' janë çështjet të cilat kanë të bëjnë me, do me thonë, çështjet juridike të fikut. Andaj, unë s'jam të përmend këtë pjesë.
Thot imamet të hau i jon, tua përmend juve qështje të cilat janë prej usul e din, thot, wa e din unë e bihi rabbel alemin, dhe atë të cilën e besojnë ata, karshi Allahut, gjelle fi ula. Andaj kjo është hyrja të cilën e ka bo imamet të hau i, ku ka të reguar referencën e akides së ti. Apo? Ka të reguar që referencë e akides ti me ku është? Ehlu sunneti edhe? Ebu Jusufi, Ebu Hanifja, Ebu Jusufi edhe Muhammedi. Do me thonë, unë mua të regoj e akiden e ehli sunnetit në bastë të qëndrimeve të këtyre tri djetarë. Me këtë e përfundojmë, vazhdojmë isha Allahu Teala ligjëratën e arshme. Nga thënia e imamet Tahawit, në kulu fi tauhidi illahi mu'taqidina bi tawfiqi illah, duke të reguar, do me thonë duke bau një hyrje, na që fletë imamet Tahawit për tauhidin e Allahu Tebaraka Teala, subhanike Allahu wa bihamdik, shedu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilaik. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين